Mirë që ky Lëvrini. Jo, ka ndodhur mos vjen. Hmm? Ndodh mos që s'vjen. Ç'a mungon të një gjë? Apo s'ndodh? Ç'a mungon? Mu ka ndodhur thotë diçka është këtu. Një raft që do kom. Një raft. Ore, ka qenë një gjë. Po, qëtu e kam. Ah, një kështu i bardhë. Atë poshtë. Ok, po të, kjo është e jotja, se të kam nga, nga dollapi jot. S'kisha ku gjenë. A din pikturën tame që e kom bo una? Pikturën atë atje, që e kom pikturu. Me zemrën tonë. Në zemrën time? Yes. Pse? Në zatinit. Se kom marrë zemrën e kom qitë atje, kom bo kështë për një zzz, dhe kom bo, e tani kitë thëshin pjeshk, pjeshk, e ke bo si pjeshk. E tani si sene. Është shumë e mirë. E kom bo një tatu për ty, s'kom dash me të kallzu, po të kallzu. Ku e ke bo? Thash, më të kallzua? Po. E kom bo një tatu për ty. Ku? Që? Nuk i ke pa, përse ta kom nejt pak larg, prej teje, mos me vrejt. Po tallesh. Hm? Që? Selin. He's a liar, vllai i madh, ky është një mashtrues. Këtë nuk i njeh mua dhe manipuloj që unë të bie brenda me pëlqimin tim edhe pastaj ky të fitoj bigun dhe unë. Kur, qika jeme, never, s'ka shumë se shvit. Se unë, o, ku për mu, s'më gjetë mua lo. Nga, unë nuk thë kurgjo, as nuk thëm jo kështu, jo ashtu. Mu ki më gjo për del jashtë. Ki me pa kush është real DJ Kempo. Okej? Okej. Po gjë. Thërë. Për shumë. Thirrën telefon ti, thirrën Në telefon, hajde ti me mu se ku apo na shkon. A pe deshe ti këtë konga? Jo, Pe këtë është deshe ti, jo, po fix kongë është kjo. Qa? Edhe këto e kënon Gent Fatoli, që e përshëndes shumë. Thirrën telefon, be, thirrën telefon. Unë përshëndes shumë. Hajde ti me mu se ku apo na shkon. Kongë është? Gent Fatoli e kënon këto. I need a hug. Yes. Krak. Ua, sa mirë nina për për shafi.